E djela është një moment tranzicioni nga javë në javë në kuptimin që përpiqem ta ul pak ritmin maramëndës të javës më parshme, po jo të shkëputem, po ta rimendoj javën e parshme, t'i kaloj me veten time gjërat, çfarë është bërë, si është bërë, çfarë s'është bërë mirë, ku është bërë një gabim, si don, i bëj një analizë javës, edhe përgatiten për javën tjetër, dhe këtë gjë, edhe ndërkohë mund të ketë brenda edhe aktivitet, qëllon që ka edhe aktivitet, se kam në dorë agjendën time në një kuptim, se më kujtohet gjithmonë fjala e Papa Franceskut që ja them një herë dhe të tjerëve që kur i thash atëherë kur e takohen e parë që i thash unë dua të ftoj në Shqipëri sepse se folën për gjyshen katolike dhe i thash se gjysha ime do rregullojnë varr po mos ta bëj aftesën. Dhe ai s'kishte dalë akoma asnjëherë nga Roma se sa ishte zgjedhur. Edhe më tha, i bëra edhe një kërkesë tjetër, por edhe tjetrën tha, s'ka problem. Kurse për këtë tha, kryeministri tha ti do ta dish që unë jam i dërguar i Zotit në tokë, tha po unë s'kam asnjë fuqi mbi agjendën time, tha e bëjnë tjerët, s'të premtoj dot. Tani unë nuk jam papa, po përgjithsisht në këtë punë dhe ata që kanë qenë këtu para me edhe ata që bëjnë këtë punë kudo qoftë tjetër, nuk është se kanë shumë në dorë veten në kuptimin se çfarë do bëjnë të dielën. Mund ta bësh një herë që thosh stop, s'dua asgjë, ja dhe dy herë, po janë shumë të diela dhe ti shpeshherë duhet të ndërtosh një tjetër, për shembull, faktikisht sot mbas duke prezumuar që po transmetohemi pikërisht të dielën, duhet të nisem për në Riyadh ku më ka ftuar princi i kurorës, një mik që kam kohë pa e parë po komunikojmë vazhdimisht, Mohammed bin Salman, dhe atje zhvillohet një aktivitet shumë i rëndësishëm vjetor dhe më tha duhet vish patjetër. Kështu duhet nisem për Riyadh. Është ndryshe nga se ne e mendoni. Dhe nuk e di si e mendoni ju, po pra nuk keni atë lirinë dhe privilegjin. Dhe lirinë që kam në atë hapësirë e kaloj duke i bërë prap një padrejtësi lindës dhe zaos dhe dy të mëdhenjve që janë domethënë viktimat të drejt për drejta të gjithë kësaj pune dhe që paguajnë drejt për drejt kostot të pa tregueshme nga puna ime, sepse nuk rri mjaftueshëm, po shkëputem sa mundem dhe shkoj në studio tek shpella e Dules për të punuar, sepse në fakt atë e kam pjesë të punës, domethënë unë kur punoj, kur merrem me skulpturë, jam duke menduar eksaktësisht duke bërë atë analizën e javës që tash. Edhe bëhet shumë më qetë ashtu. Pra ndërkohë që mendon edhe programon javën, je duke ndërtuar edhe veprën e artit. Sepse natyra e punës që bëj unë si artist është e tillë që është shumë më spontane, domethënë nuk është diçka, unë nuk e mendoj përpara se çfarë do bëj. Di që për shembull ulem vizatoj gjatë gjithë kohës në zyrë gjatë bisedave ose gjatë telefonatave dhe unë jam komplet i përqendruar te biseda ose te telefonata, ndërkohë që dora ka punën vetë dhe syri ndjek dorën, ndërkohë që veshji dhe mendja janë tek bisedat dhe telefonata, dhe njëta gjë kur shkoj në studio unë di që do bëj skulpturë, por nuk di se si do duket ajo gjë. Dhe është një gjë që spontane, natyrale, që krijohet nga duart dhe syt, ndërkohë që mendja punon.